Mi dita, miq, si po e kaloni me sikletin e mosdaljes nga shtëpia? Unë po heq keq, por s'kam ku shkoj. Punoj online me ministrat, flas non-stop me Ogertën, marr të dhëna dhe porositë e ekspertëve, lexoj çfarë shkruhet për epidemin nëpër botë, ndjek televizor çfarë thonë dhe bëjnë kolegët në për Europë, luaj me zahun që një e dy më thotë lajduart hapdritaret, dhe hyjë hera erës këtu për të shikuar komentet, shqetësimet, pyetjet tuaja. Kur më kap sikleti, të kujtoj sa e sa historira shumë më të rënda mbyllje dhe vetmije, kanë kaluar njerëzit e kësaj bote në këtë histori gjatë njerëzimit në lloj-lloj situatash, me muaj, me vite dhe kanë mbijetuar, madje janë bërë më të mirë dhe më të fortë. Dhe i them vetes boll, s'ke për të lëvizur, pik, puna vazhdon. Nesër, administrata është pushim. Do ishte si do qoftë pushim me që dita e verës ra të shtunën dhe kështu vetë burgosja vazhdon. Do të vazhdoj më tej edhe për të gjithë ata që nuk janë pjesë e shërbimeve dhe detyrave esenciale, cilët do të vijojnë të rrinë në shtëpi. Të tjerët do të jenë në punë normalisht, siç do të jenë në punë edhe të gjitha kompanitë që garantojnë hallkat jetike të zinxhirit ekonomik të vendit. Lajmi i bukur fare sot është se thirrjes sonë të Ogertës dhe të dekanit të Fakultetit të Mjekësisë dje për të shërbyer vullnetarisht në vijën e parë të luftës me armikun janë përgjigjur deri tani 497 mjek dhe 617 infermier. Një gatishmëri njerëzore dhe profesionale që në këtë kohë të errët për vendin realisht të rënqet mishin për humanizmin dhe patriotizmin e mbi 1000 bluzave të bardha, gra e burra, cilët pas një detyrim janë gati të sakrifikojnë. Sakrifikojnë jo pak, për të kuruar plag dhe për të shpëtuar jetë të rrezikuara shumë seriozisht. Mirënjohje, mirënjohje, mirënjohje të gjithëve dhe e përsëris për të gjithë mjekët dhe infermierët që janë aktualisht në atë vizjari, paga e marsit do të jepet me një bonus prej 1000 eurosh, që do të vazhdoj mbi rrogën edhe në muajt në vijim, deri në përfundimin e kësaj lufte. Ky bonus do të jepet edhe të gjithë vullnetarëve që do të thirren në front dhe është më e pakta në fakt që ne mund të bëjmë për bluzat e bardha, cilat përsëri, njësoj si pastërmetit, po këtë herë në një situatë pakrahasimisht sfiduese për ta, po e tregojnë se sa të padrejtë jemi, kur vetëm i shajmë dhe i përbaltim mjekët dhe infermieret me lloj-lloj komentesh në jetën e përditshme. Si që thash dje, java që vjen dhe tjetra pajsaj do të vinë me numrat rritur. Dikush i quen dhe në një artikull dy javët e ngritjes fortunës. Prandaj, duhet jemi të përgatitur që t'i presim rezultatet e testeve dhe rastet e vështira, sidomos të cilat do të shtohen, pas një panik, pas një panik. Kam lexuar komentet tuaj ku më thoni se bëj gabim që flas për të keqen që do të na zmadhohet para syve në javët e vijim. Disa më thonë madje që po i trëm, po i shqetësoj dhe deri po u anxhi jetën me pesimizmin tim. Por jo, unë realisht s'jam pesimist. Asnjëherë dhe as këtë herë. Po nuk më lejohet mos ju them të vërtetën, sado e papëlqyeshme të jetë dhe aq më tepër kur e vërteta lidhet me ju, me familjen tuaj, me popullin ton, kaq shumë dhe kaq shumë pa përjashtim për asnjë shqiptar si sot. Do ta dimë të vërtetën. Ta pranojmë të vërtetën siç është dhe të jetojmë me të në vedije çdo ditë. Aq më shumë në ditët e gjata të kësaj lufte
që nuk do tjetë shkurtër dhe që do na I bëj javët na duken si vite dhe muajin të na duket si një shekull. Dhe duhet bëjmë të gjithë ato që jemi detyruar të bëjmë. Për të mbrojtur trupin ton, të familjarëve dhe të miqve tan. Dhe të gjithë bashkë trupin e Shqipërisë, që lizat e cilit jemi ne vetë. Sot hyn fuqi akti normativ me forcën e ligjit që përcakton masa speciale për gjithë periudhën e luftës me armikun e padukshëm, duke përcaktuar detyrime ligjore që do të ndihmojnë popullin dhe secilin prej nesh në përballimin e kësaj sfide botërore. Reagimi juaj I mbar popullit ka qenë fantastik deri tani, por megjithëse fillimi I mbar është gjysma e punës, në këtë rast jemi shumë larg gjysmës dhe prandaj çdo ditë duhet ta përjetojmë si një fillim të ri. Nga e para, çdo ditë luftë me veten dhe me zakonet e forta të pritshmërisë sonë. Ne, qeveria kanë fjalën, po punojmë me të gjitha forcat që të llogarisim çdo hap, të përgatisim çdo skenar, të jemi gati në çdo situatë dhe të kemi gati edhe rrugën e rikthimit në jetën normale sapo lufta të mbarojë. U kërkojnë ndjesë të gjithë atyre që mund të kenë vështirësi të paparashikuara për shkak të masave shtrënguese dhe u lutem të na e bëjnë halal që nuk I parashikojmë dot të gjitha në çdo detaj të vogël në këtë luftë me kaq shumë volum stres dhe të panjohura për gjithë botën, ku edhe vendet më të fuqishme të botës janë kapur realisht gafil. Të gjithë po ndryshojnë qasje çdo ditë dhe një nga një po bëjnë gjërat që ne I kemi bërë tani më, duke studiuar qysh në momentin një Kinën dhe në pas duke ndjekur moment për moment Italinë. Të martën, perimetri blinduar do të njësohet me kufirin e Republikës së Shqipërisë. Dhe praktikisht, e gjithë Shqipëria, javën tjetër, do tjetë si qishin Tirana dhe Durrësi fillimisht këtë javë që kaluam e pastaj qytetet e tjera. Kështu miq, durim, durim, durim dhe më besoni, do t'ja dalim e do t'a mbaj mend të rjetën këtë film horror si një eksperiencë të jashtëzakonshme që na plagosi keq, po na bëri më të fortë dhe më të mirë. Të gjithëve ne dhe Shqipërinë tonë pa asnjë diskutim natyrisht. Mirë dita.